Maratonën a kemi parë. Dërsa tani do ta shohim një reportazh pak më ndryshe. Bëhet fjalë për grupin e Mallëximit, Future Step. Ta shikojmë storin. Vallëzimi pa dyshim se është art në vete, andaj ekzistojnë edhe lloje të ndryshme të vallëzimit. Samba, rumba, tango janë vetëm disa nga llojet e vallëzimit, por ne do të prezantojmë një lloj krejt tjetër prej atyre që i përmendëm. Sot do të prezantojmë urban dance. Në Kosovë ka shumë të rinj të cilët merren me këtë lloj vallëzimi. Ka grupe të ndryshme të formuara nga të rinjt. Njëri ndër ta është edhe Future Steps, grupi i cili pretendon ashtu si e kanë edhe emrin të jenë hapa e së ardhmes. Future Steps është formuar në vitin 2000. Grupi është kryesisht i përqendruar në konceptet e shfaqjeve spektakolare dhe konsiderohen si më të suksesshmit në Kosovë në urban dance. Drejtuesit e këtij grupi, Sahit Aliu dhe Berat Haskaj, tregojnë për hapat e tyre të parë me këtë vallëzim. Po, qysh pi vitën e 99-2000, qatër kur edhe ka ardhë du, po voli personalisht për veti, ka 99-2000 veç kena startu kështu si për hajgare dhe tani ndërku, nga ka një pak ma shumë gjakë dhe tash nga ka bo profesion. Kështu nga zakonisht të shtrojna 3 herë një avë nga 2 orë, e me të zonë se punojna 2 herë një avë ka 2 orë. Ushtrime zakonisht janë tonëve dhe të mërkurëve me të zonësa, kurse tonëve të mërkurëve dhe premteve me grupë. Ushtrime zakonisht i bojnë me genre hip-hop, R&B, popping, pop-locking, edhe breakdance normal. Si që përshin e lojë për mbra, pa që kjo është vesh një pjesë e dzonësëve cilët janë duke ushtru, mirë për këtë interesum shumë a shumë edhe kena do me grupe, basi që ka edhe trit, ka edhe thmir, ka edhe matë më shumë, po përgjithësim që do sa në dirit ashtë shumë e mirë. Vështërësit jonë shumë të atë unisë të na në Kosovë, shteti jonë është pak normal, vështërësi ka. Amo vullneti madhëve cilit cilin e kiti me një hopë tonën ose me një profesion tonën, do të thotë që mund është me arritë qdo sen që e kiti si ondër. Vështërësi ka të shumë të, apo njeri du të me mërët besimin veti që me thyjë gjitha vështërësit edhe marë dheri ku e ka qëlimin. Amo vështërësi ka të shumë të, gjatë ushtrime, gjatë kohës kur ti dëshiron me arrit diçka me bo një grup profesional, gjatë kohës kur ti don me arrit me fitu edhe financiarisht diçka për më mbijetu me dha, ka shumë vështërësi. Tretë ka shumë të interesum, është një fushë cila me të vërtit shumë kultivohet të këna, edhe është shumë aktuale gjithë kuna për botë, edhe po ka të interesim mjaftë. Unë i kësha thonë këtë atë zydhme që a i kanë 13 vjetë, dërin 30, që Ledvin, Sahit jo këtu, pasi që në komo dhëtu të shtunën, Sahit jo këtu, shkolla o këtu, studio o këtu, edhe Ledvin le të morën sa ma shumë me kultur të hip-hopit, me valzim, është diçka shumë e pasër, largon dë sene qka nuk javlen më upë ku në tu, edhe i lusë këtë ata që a njën vetën pak hip-hopër edhe që njën vetën pak style, Ledvin le të provojnë, këtë një këtë bashkë edhe ma mërmene që është diçka që javlen me bon. Si këta të dy edhe shumë të rinë kosovar duan që të mësojnë urban dance. Ata thonë se ky lloj i vallëzimit për ta është sikur se ushqimi. Vallëzimi hip-hop maskore është shumë i mirë për trup edhe për menje, shtirohesh atë edhe ti është shumë i mirë edhe si aktivitet më mirë është mirë. Se preferoni këtë lloj vallëzimi? Se ndje shumë mirë, hek këtë stresin që nashtë të tek i dhe kur valzan, duke që e shliru këtë sanë të në nënë më për kur gjë, kur jenë salë. E vazhdojmë këtë lloj vallëzimi për shkak se kërkohet shumë këtu në Kosovë, ama nuk kanë qenë kushtet që me e bojnë që të zenë edhe ta shkanë ardhë dhe e bojnë. Vështërsi, ka shumë ama nëse dënë e arrinë gjithë qa, nëse dojmë në arrinë.
sigurisht se të bësh urban dance nuk është e lehtë, mirë po si arrin ata që t'i bëjnë këto lëvizje të vallëzimit. Grupi ju bashkan gjithë përkohësisht edhe një shqiptar I cili jeton në Suedi, përvojën e fituar atje ajë ka sjellë në Kosovë. Po, me thonë drejtën, cilësia e vallëzimit të rrugës në Kosovë nuk është shumë e madhe. Arsyeja vetme është se kushtet nuk na lejojnë, siç e dimë edhe vetë. Por me punën e madhe të sa italiut, të trenerit ton, dhe më thonë, kanë arrit që me një mënyre me hopë shkollën e valzimit, këtu dhe më thonë në Prishtinë. Cili është dallimi midis Suedis edhe Kosovës për valzim, për hip hop, për këtë kulturat që I bani jo si valtar që dhe Si shtash edhe më harët, vetëmi arsye të cilat na pengon neve është kushtet. Sepse nëse ishin këta duke valzuar këtu, Letë me thonë së është cilësi shumë e madhe. Këty vej nevojitën vetëm pa kushte. Këshilla jote për gjitha ata që dojnë më merë me këtë loj valzimi edhe me qenë pjesë e grupët valzimit në Kosovë ose... Sëpari ju këshaftu gjithë që të janë të interesuar me marë pjesë me provu valzimin e rrugës të dilën në ora 5. Do të mbaj unë këtu në Solën Evolution. Gjithçka është gratis edhe ne qërosim me Red Bull pije gratis. Këta valtar gjatë ushtrimeve kanë edhe qaste të këndshme e këti valzimi pa dyshim se nuk mund t'i rezistosh. Dyshim se valzimi ndikon edhe në gjendjen psikike dhe ato fizike, prandaj edhe nëse nuk keni kohë të lirë, gjeni një orë në ditë, valzoni, sepse valzimi ju bën të ndiheni mirë dhe sigurisht ju zgjat jetën.